Јас планирам на следните избори да победам како политичка партија, како водачна политичка партија и повторно ВМРО ДПМН да се врати на власт, а не да бегам од земјата. Кашто и киште планет и шкрие министри Никола Груевски на витин 2013, пор пото иште тани на венд, дуете иште прапа грилаве. Азилянти политики и хунгариз, дели тани është и дënuar гjithсей për tre lënd, ndërsa për rastin танку që ka të бëj me blerje në mënyrë të всех të Mercedesit të blinduar me vlerë prej 600.000 eurove, ka dhe vendim të plot fuqishëm, me çka Gruevski është i dënuar me 2 vite burg. Si porositës i dhunës në qendër, gjykata e shpalli fajtor dhe e dënoi me 1 vjet e gjysmë burg, ndërsa dënimin e fundit e mori dje për parcelat në Votno, u dënua me 7 vite burg për fshehjen e pasurisë, ndërsa ju konfiskuan gjithsej 5 banesa. Titanic akuzohet për paregullësi zgjedhore, bashkëpunim kriminal, keqpërdorim të mjeteve për financimin e fushatës zgjedhore në vitin 2012 dhe shkelje të së drejtës së votës. TNT akuzohet për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Trajektoria akuzohet për marrje të shpërblimit për ndikim të paligjshëm, por këtu Gruevskit i është vjetërsuar vepra penale. Megjithatë, edhe pse narra ti, ish kryeministri ndjek zhvillime gjyqësore në vend. Nëpërmjet Facebookut vazhdimisht komenton vendimet dhe akuzat që i bëhen, ndërsa vlerëson se të gjitha lëndët kundër tij janë hakmarrje politike. Gruevski që nga viti 2018 është narra ti, ndërsa për ikjen e tij asnjë institucion ose zyrtar nuk mban përgjegjësi.